un punoj thot kamarier dhe më kanë thënë që nuk duhet të shërbesh alkol, por mua më kërkon thot puna. A më prishet agjerimi? Atëherë, normal, kur ne agjerojmë, duhet që të agjerojnë bashkë me ne edhe gjymtyrët tona. Duhet të mundohemi që çdo punë që e bëjmë, pra të synojmë me të halalin dhe të mundohemi që në jetë të kërkojmë një punë halal larg haramit. Pirja e alkoolit është e ndaluar. Allahu lartësuar pra ka ndaluar në Kur'an pirjen e alkoolit. Po ashtu edhe shërbimi, pra shpërndarja e alkoolit, kontributi në shpërndarjen e alkoolit është e ndaluar në hadith të Muhamedit alayhi salam. Por nëse i agjërueshëm dhe e bën një punë të tillë, a prishet agjërimi? Jo, nuk prishet agjërimi, por paksohet shpërblimi. Dhe ti lutë Allahun e lartësuar që të ta mundësoj një punë halal larg haramit. Allahu të rujtë.